Një aksident i rënd në punë është regjistruar mes ditën e së shtunës në një subjekt privat minerar në zonën e Tërnovës së Madhe, në njësinë administrative Zerqan të Bashkisë Bulqis. Sipas të dhënave paraprake, rreth orës 13:00, minatori dhe një herazi brigadieri i subjektit privat, shtetësimi iniciale TIKM, 40 vjeç, ka rënë në një furnel gjatë procesit të punës. Dyshohet se ai është mbuluar nga masa e mineralit të kromit, duke mbetur i bllokuar në thellësi të galerisë. Në vendngjarjen kanë bërritur ekipet e kërkim shpëtimit, shërbimet e emergjencës dhe forcat e policisë, të cilat po punojnë për lokalizimin dhe nxjerrjen e minatorit nga galeria. Paralelisht, grupi hetimor ka risur veprimet për të zbardhur shkaqet dhe rrethanat e plota të aksidentit. Ky është një tjetër aksident i rënd që rikthen në vëmendje problematikën e sigurisë në minerat e Bulqisës, një nga zonat me aktivitetin më të madh minerar në vend. Gjatë 2 dekadave të fundit, dhjetra minator kanë humbur jetën ose janë plagosur rënd në galeritë e kromit, si pasojë e shembjeve të masiveve shkëmbor, rrëshqitjeve të mineralit, mungesës së kushteve të sigurisë dhe aksidenteve gjatë proceseve të punës. Vetëm në vitet e fundit janë shënuar disa ngjarje fatale në minerat e Bulqisës, duke ngritur vazhdimisht shqetësime për zbatimin e standardeve të sigurisë në punë dhe mbrojtjen e jetës së minatorëve. Policia njofton se hetimet vijojnë, ndërsa pritet edhe një reagim zyrtar nga autoritetet përgjegjëse dhe kompania që administron subjektin minerar.